Kreu i Autoritetit Portuar të Durrësit Artian Qirici, në takimin konsultativ që u zhvillua ditën e martë mbi ecurinë e vitit 2017 dhe plan biznesin për vitin 2018, ka deklaruar se prioritet për këtë vit mbetet thellimi i portit, për të cilin janë gati dhe fondet 9 milion euro dhe projekti. Ecuria e vitit 2017 dhe plan biznesi 2018 ishin e qendrës të takimit konsultativ me pjesëmarrje të grupeve të interesi që operojnë në portin e Durrësit dhe përfaqësues të institucioneve më të rëndësishme të qytetit. Autoriteti Portuar i Durrësit në objektivat e vitit 2018 parashikon rritjen me 15% të vëllimit total të mallrave, prej të cilëve 12% të transportit të mallrave me tragete. Në takim janë trajtuar gjerësisht problematikat për të cilat ndeshin grupet e interesit në portin e Durrësit. Janë bërë propozime konkrete, si janë bërë publike rezultatet ekonomiko-financiare të Autoritetit Portuar të Durrësit për vitin 2017, ndërkohë bëmë dije dhe fillimi i punimeve për thellimin e portit. Thellimet nëpër portet bëhen në periudhën gusht-shtator-tetor. Kjo është pjesa e më e mirë, koha më e mirë, si përse për këtë kohës, që një port mund të bëjë thellimin. Dhe ne themi që do fillojmë më në gusht. Gusht shtator maksimumi do fillojmë punën për thellimin. Kështu që ju e dini shumë mirë që ka një problem me tenderat, me ato pjesën e ankimimeve, procedura, shumë e gjatë në njërë, por u mendoj që të radhëm do kemi probleme. Do kalojmë pa tjetër në muajnë gusht shtator, të thellimit të portit. Kreu i Autoritetit Portuar ka bërë publik në këtë takim plan biznesin për vitin 2018 dhe drejtimet kryesore, objektiva si dhe parashikimit e investimeve, shpenzimeve dhe treguesit kryesor ekonomiko-financiar. Në plan biznes është parashikuar dhe rritja lehtë e tarifave portuale, gjë e cila u kundërshtua nga ana kompanive të lundrimit. Ky kundërshtim është bërë dhe nga pozita e sotme, kur ndodhe jashtë pushtetit, duke akuzuar se rritja tarifave portuale do të alin të Durrësit të konkuruar nga portet e Selanikut dhe ato të Malit të Zi, ku çmimet e tarifat portuale janë më të ulta.